Jemi rikthyer në Pop Culture, mua më kishin munguar shumë këto intervista tet a tet në studio, por kjo nuk do të jetë një intervistë e zakonshme, sepse do të kemi disa pyetësorë shumë të zezëm, cilat do t'i ndiqni pas pak. Po si fillim, do të prezantoj të ftuarën për sot. Ajo është një nga ato vajza që realisht na ka bërë të mbajmë barkun me dorë dhe kur e kam parë për herë të parë te Love Likes Tirana, kam thënë me vete: "Më kjo kështu është, apo kështu bën se nuk ka mundësi, domethënë." Kishte atë të folur në vetes të zezme, "Unë jam Viola." E thosha, "Më kjo vajzë e bën kastile këtë të folurën kështu apo e ka në të vërtetë?" Derisa fola në telefon personalisht dhe thash, "Po prandaj ka shumë sukses se kështu është në të vërtetë." Me mua sot Viola Gjeleka. Përshëndetje. U shpirt, po ti domethënë kur të sheh, ka përshtypjen edhe kur shkosh 40, 50, 60, automatikisht njerëzit do thonë, "U shpirt." Më trajtojnë të gjithë si e vogël, është vërtet, madje e keqja ime më e madhe, fatkeqësia, mund të themi, është që unë sa herë që bëhem me nerva, nuk më merr njerëz seriozisht. Domethënë duhet të çaj, të laj, ta bëj të madhe që të më marrë seriozisht. Atëherë më trego, më simuloj një situatë si bëhet Viola me nerva. Një situatë konkrete. Po çfarë bësh njerë me nerva më shpesh? Shiko, unë jam nevrike në përgjithësi, nuk është se jam njeriu kështu paqësor, që çdo gjë e kaloj qet, jam nevrike në të vërtetë përgjithsisht në situata të caktuara. Po ç'a bën? Po ç'a uleras, për shembull nëse këtu, dëgjo këtu, kaq po të them dhe pastaj qesh edhe vetë se personi përballë aq e ka. Dhe me këtë dëgjo këtu, ç'a po të them do zërisht dëgjo këtu, ç'a po të them. Nuk është të më duket sikur sa po e kam trashur në maksimumin e vet. Viola, flasim pak për rolin tënd në serial. Vërtet për mua roli imi preferuar, e them kështu, ja në fund të Dalinës pak, te kam shkruar me mesazh. Sa kishe ti nga personazhi? Pra, kishën tipike ajo vajza që ishte shumë e lidhur me të dashurin dhe nuk e trastonte kurrë, edhe pse kishte larg. Isha ajo goca që bënte këto batutat e gjysheve tipike. Do të isha ajo gjyshja e situatës, por në të njëjtën kohë vajza më fëminore aty brenda. Sa përkon personazhi yt me atë që ti je në të vërtetë? Personazhi na është çepur ne dhe karakterit ton. Kështu që normalisht unë me Ledja ngjaj shumë. Domethënë sidomos te kjo pjesa e batutave, e faktit që është shumë e shpërqendruar si njerëz, kështu është në botën e vet, kam shumë të ngjashme me Ledja. Domethënë mendoj që i përshtatesh atij karakterit, por që normalisht ka edhe ca gjëra që janë shumë të ndryshme. Por që e bëj, është një personazh që nuk e din çse do t'i përshtatem ai shumë një personazhi tjetër se më shbë Ledja kështu si pjesë e imja. Ka njerëz që të thrasin Ledja në rrugë. Mua përgjithsisht më thrasin Ledja ose kur kaloj në rrugë më thrasin Megi. Megi çfarë? Nuk e di. Vetëm nga që te hosteli kanë parë Megi dhe Megi, jo, është Viola. Ose Ledja normalisht, po që personazhi Ledjas më ka ndihmuar shumë, domethënë. Në çfarë aspekti? Në çdo gjë, mendoj që madje edhe Violën, Ledja e ka vënë më shumë në pa. Se sa mund ta vinte në një situatë tjetër apo. Do të thotë, e ke në aspektin edhe personal kam përshtypjen të atyre komplekseve të vogla që kemi në vajzat, që kemi po sikur ta ndryshoj pak të gjën të vetja. Dhe ndoshta kur e sheh tek një personazh të projektuar thua po pritmon se që nga mirë fare kështu se bëre gjë sipër të qesh. Po Violën ndoshta nuk do t'i bëja ato batutat absolutisht, do isha më rezervuar. Do isha më ndryshe normalisht edhe televizioni nga njëra anë të step pak. Por që si Ledja nuk më interesonte fare, është Ledja. Ledja edhe në xhirim me kështu gjithë kohën sa ishte pusja në një budallik nga ato të mia të Violës. Justifikoi kështu kalonte sikur e thoshte Ledja. Flasim çik për rolin dhe konkretisht flasim për faktin që ti e prek edhe vet. Megi. Nuk do të pyes ai e shoqe me Megin dhe megjithëse nuk do të pyes ai xheloze për faktin që Megi është në qendër të vëmendjes. Aty kishte një trekënç që ishte gjatë gjithë kohës ai kryesori, ai lëviste gjithë ngjarjen, pra ishte Eni, Megi dhe Dea. Pa. A mendon ti se personazhi i dashur pa dashur ka dalë një personazh kryesor, edhe pse ishin këto të tre ato që çonin lojën përpara? Shiko, unë i kam respektuar gjithmonë, domethënë dhe në ndërgjegje, edhe në vetvete, e kam ditur gjithmonë që okay, qendra e historisë ishte Zoe, Klajdi, Luna edhe Elio. Kurse personazhi im ishte një gjë tjetër, e shkëputur nga kjo drama atyre, kupton? Domethënë ishte si serial brenda serialit, kështu që nuk është se kisha një mendim specifik. Ishte shumë okay ashtu siç ishte. Domethënë dashur pa dashur ti u bëri një personazh kryesor, si kishte personazh historinë tënde brenda
serialit. Po, do me thënë kisha historinë time dhe isha shumë okej me atë. Nuk është se mendoja që po personazhi im ishte dytësor ose personazhi im dilte mbi personazhin e personazheve kryesor. Ishte shumë okej aty ku ishte me vëmendjen që kishte, me batutat e veta. Do me thënë më mjaftonte dhe kënaqesha kur në fund të një episodi Emiledias përmendej, Meledia në qeshnin. Do me thënë dhe njerëzit e vlerësonin dhe e donin rolin e Ledias. Vjera, më tregoj të gjitha gjërat që ndryshuan me jetën tënde pas përfundimit të serialit. Nuk është se kam ndryshuar në një gjë madhe. Seriozisht? Jo, seriozisht, përveç në një, dhe shkosh në një vënd, për shumbo, që të njofin, normalisht më shumë, por unë nuk është se kam qenë ai njeriu që doja të vëmendjen e madhe. Gjithmonë kam qenë pak më distancuar, madje më shkakton të një si lloj paniku ajo vëmendja. Po, seriozisht, okej, dale, shikoj që njerëzit më duan shumë edhe nuk e di, marr një lloj vëmendje pozitive, madje edhe Instagrami që unë kam. Po, ti s'ke pas Instagram një herë. Po, e kam pasur të mbyllur, e kam pas shumë privat derisa u detyroj normalisht që duaj bërë një Instagram publik edhe për pjesën e serialit që të orientoj njerëzit. Po, të orientoj njerëzit. Kështu që normalisht prisja që njerëzit ishin ndoshta edhe më negativa, po jo Instagrami im është kështu. Moj mund të më kenë shar katër veta. Edhe ata kur më shajnë ju akthejnë. Po për çfarë të shajnë zakonisht? Po hami ça bën kështu, ky zëri jot i shpifur. Në më thëmë për zërin më tepër. Se unë nuk është se publikojnë në një gjë specifike që të kapen, ose për bukurin, mendoj që e bukur ose e shëntuar, për është mendim personal. Po kanë që shumë të pak njerëzit që kanë dhe një mendim. Ma di unë mendoj që kur janë adresa false, janë ato që të njofi. A, po sigurisht, dhe më thënë, adresat false, unë kam përshtu se janë ato njerëzit po, që ti ke mafë, po, në fakt, ato që ti kafe. Jo dhe të kafe, po që janë njerëzit të njofi dhe ju vini natë. Po që përgjithsisht njerëzit janë shumë pozitiva dhe kanë qënë edhe për lëllëtën, edhe për hostelin, kanë qënë shumë pozitiva dhe të dashër mikpritës dhe me thënë kundrejt çdo gjë që ne kemi bërë. Okej, okay, po mirë konkretisht në gjëra praktike, për shumbull ti ke pas marrë më për para unazën dhe a merë tani? Unë kam një gjë, unë jam klaustrofobike, kështu që unë gjithë se si nuk kam një për kur në urban. Po si ja bënë? Si ja bëj, jam munduar që shpit për shumë dhe kam marrë gjithë më nafër. Në me thëmë pavarësi se kam qënë gotës që punoja dhe vazhdoj të punoj. Të pak të kjo pjesa e zonës që jetoj, jam munduar gjithë më të marrë afër gjërave që lidhesh më shumë, që të duen, sepse nuk hipi do të në urban. Aktualisht i vazhdo më punon me Dalinën, pa. Edhe po mendoja pas eksperiences që pate në serial. A e mendon ti, imaginon ti është gotës televizionit? Të them të vërtetë, nuk është se ka qenë një nga gjërat që një nga objektivat e mia. Nuk e di se si mund të vijë ta mundësit, ofertat, por që duke parë vetëm. Shikoj, para se të arrim, ka një gjë gjithmonë, por para se të arrim të jeta, mundësitë dhe gjithë gjërat që vijnë nga pas, është dëshira jote e para që do doje ti ta bëje këtë gjë apo s'do doje? Se unë jam njëri që kur nuk bëj plane, unë kur nuk e dija që do vinte momenti dhe do ndodhte kjo gjëja. Domethënë, asnjëherë nuk kam pasur objektiva shumë të qarta për jetën time. Dhe në fakt në një farë mënyrë ndihem mirë sepse më ka ecur mirë deri tani. Kështu që edhe të ardhmes ja kam lënë të shkoj si të shkoj, nuk është se kam bërë plane ose nuk është se kam televizionin një nga ëndrat e mia super të mëdha që dua të zbën të jem nesër pas nesër pjesë e televizionit, por që nuk i dihet. Okej. Okay. Po mirë, kam përshtypjen se ende se ke qartë pjesën, ama ke shumë të qartë se çfarë të pëlqen dhe çfarë nuk të pëlqen. Dhe le të themi që seriali ishte një revolucion shumë i madh për tregun shqiptar, sepse ishte seriali i parë web. Pa. Kështu që u bë një revolucion në konceptimin e një mediumi, u hodh një ide tjetër që në botë qarkullonte, por Shqipërisë kishte pasur guximin ta bënte askush. Pa. Duke qenë ti kjo vajza e mediumeve të reja dhe alternative, unë duhet të shoh një çik si e sheti televizionin. Pra çfarë të pëlqen, çfarë nuk të pëlqen, çfarë do duhet të ndryshoje, çfarë mund bëhej më mirë sipas teje? Shiko, ka një gjë që, okej, unë vlerësoj shumë televizionin, i vlerësoj shumë njerëzit që punojnë në televizion, sepse këto kohë që kur jemi përfshirë vetë me këtë pjesën e xhirimeve, që më që nga grimi, veshja dhe çdo gjë mendoj që është motor, maçan halli. Domethënë, mendoj që është realisht një gjë shumë e lodhshme, shumë impenjative, që nuk do t'ia di fare për humorin tënd, sepse puna në zyrë është shumë komode në një farë mënyrë. Mund të kesh atë lodhjen, stresin, s'të dolë llogarit, ose okej, edhe marrëdhënia me njerëzit prapë
prapësh e lotshme, po kur jam me nerva ndonjëherë ja kaputet. Po pra i mbyll derën në fytyrë, thua mos të thash home, prap aty do vijai, se prap do marrë rrogë, do formosi. Kurse kjo puna e televizionit në fakt ka shumë lodhje nga mbrapa që njerëzit nuk e kuptojnë dhe ndonjëherë këto gocat më të vogla ka goca që shkruajnë dhe kanë ëndër. E rëndësishme është që ta kesh me pasion. Por që ka dhe gjëra që të them të drejtën, unë për sa i përket televizionit nuk e di sepse unë kam punuar vetëm me dalinën dhe me gocat dhe nuk i di anë tek shija. Jo, unë them atë që ti si shikuese. Pra ti jesh nga shtëpia televizion, çfarë nuk pëlqen televizionin shqiptare? Çfarë të pëlqen shumë që thua, "Okay, këtë do ta shoh." Më duken pak boring, me thënë të vërtetën. Ka disa emisione që vërtet më pëlqejnë shumë, që janë interesante, që të japin informacion dhe ka disa emisione që unë nuk i shtyt dot, më më me Nuk po të pyes cilat janë. Jo, mos më pyet. Edhe nuk ti them, mos më pyet. Okej, mirë. Ke një batutë tëndën të preferuar nga seriali? Po, që e ke thënë ti, jo të tjerët. Që e kam thënë unë në serial, të gjitha batutat i ka thënë Dalina dhe i kam nxjerr unë nga goja. E pra e nga këtë që ke nxjerr ti nga goja jota sa. Nga batutat më të bukura të serialit, normalisht ka qenë pi verën me kur vjen Landi. Po ajo si ka qenë ajo me përcëllëshin, ajo ka qenë shumë e bukur. A ishte ajo goca që ishte shumë gocë e mirë, po në fund nuk di tek shtëpia një djalë që jetonte në përcëllësh. Fantastike. Këtë dhe shumë batuta të tjera ju do të ndiqni tani. Në një përmbledhje që kemi bërë në Pop Culture dhe do qeshni jam e bindur me lot për gjithë ju që keni parë Hostel, për gjithë ju të tjerët që nuk e keni parë ende do të bëheni sigurisht kurioz për ta klikuar. Kështu që shkëputemi këtu me batutat e Violës brenda në Hostel. Të ta sjell aty te shoqja jote me motorristin? E po, ha, kjo mban dy ungele në shtazan. Qao, zemra, dhe di pak në Tiranë se të zbardhesh. Po, do dalë kur të mbaroj unë aza madhe. Kur mbaroj unë aza madhe? Pi verun mi kur vjen Landi. Plot dy herë në vit. Nëjse. Unë kur takoj me Landi nuk flen fare. A, atëherë ju karikohen telefonat deri në fund ju? Për momentin, call center. A, e po, fati nuk fshjet në call center. O dona, këmbën, dona, këmbën. Gocësh kush e di sa çuna deputetësh e bosa drogësh që kanë propozuar. Mos e pyet, po di këtë zgjedhur më parë në kartelin e Çapës apo Escobarit. Landi im ka 2 javë është fiksuar me një serial Nachos, jo Narcos, edhe vetëm atë shef sa mbi me mua. Narcos pra shkon për Escobarit. Po, edhe ti Aris, nuk thua se çuçi e ka kapur pija me këngë. Një gocë të njohur, Alamet Goce, në shkollë të lartë, ku nda vetëm pinte dhe nuk dinte ku gdhihej. Një ditë u gdhi te shtëpia e një kamarie në përcëllesh. Në përcëllesh, ë? Qa flet? Tani ne jemi në një këndë që do thoni çfarë është ky këndë Pop Culture. E kemi risi për këtë javë dhe përdorim për herë të parë. Dhe këtu çfarë do të ndodh? Se dukemi si ato fotot e pasaportës, fotografik, jemi kështu. Okej, këtu do të bëjmë pyetje të shpejta. Do të thonë këtu çfarë ka këtu gjëra për të konsumuar shpejt e shpejt do të bëhen te ky këndi dhe konkretisht duke qenë se ka shumë njerëz që thon lart të poshtë, jo po se taj Loli nuk e dal shumë inteligjent, po jo po se nuk dukesh goca tipike që merr vesh nga këto gjëra, unë do të vërtetoj të kundërtën. Unë do të vërtetoj se Viola Gjoleka është goca më inteligjente. Jo, nana bel hostel që zbët fjallë, po rezik në gjithë Tiranën. Mirë, Viola, që gati? Gjuhu se këtë ti miku për qëndrimi mua, shpresoj të dalë me sukses, ose këtë do të agjyre në disa herë, dhe sa unë të dalë inteligente. Në fakt të mund të agjyre vetëm një herë, sepse pasaj do futen lajmet edhe s'kemi mundësi. Kështu që do të fillojmë me një herë me 5 pyetjet e shpejta të inteligencës për Viola Gjolekën. Filloj me pyetjen e parë, Viola. Çfarë peshon më shumë? Një kile pambuk apo një kile hekur? Janë njësoj, sepse janë një kile. Jo, bravo, një pik! Nëse je duke vrapuar në një maraton dhe kalon atë që është i dyti, në çfarë vendi je ti tani? I pari. Po jo, pra jo. Jo, pra nisë mirë, o Viola. Në që se jam në një maraton dhe kaloj të dy, atë që është i dyti,
Ua, bëjmë e dyta! Bravo, Viola! Më mirë vonë se kur! Në cilin muaj njerëzit flenë më pak? Në shkurt. Bravo, Viola! E gjeta mi? Yes, e gjeta. E ti që thonë njerëzit zakonisht? Në verë. Jo, në shkurt e kam më pak ditë. Bravo, Viola! Jemi dy me vetëm një s'ke gjetur. Cili muaj ka 28 ditë? Për shkurti pra. Do më thënë e pas ke kështu këtë, e pas ke zakon. Ta. Gjenjit mirë? E pasaj nuk e gjen tjetërën, po 28, minimalisht 28 ditë i kanë të gjitha. Cili muaj ka më pak ditë? Jo, thashë, cili muaj ka 28 ditë? Ua, të gjithë mu. Se dhe të provoja, unë kërë bërë. Mirë, jemi të e fundit. 20 pëllumba janë të ljumëtur të gëzuar në një dek peme. Një gjatar vret njërin, sa pëllumba mbeten? 20 janë të ljumëtur të gëzuar. Vritet njëri. A, janë, si ishte pyetja më? Se e kam përgjigjen. Sa pëllumba mbeten? Ikin. Ikin të gjithë pra? Bravo, Viola! E shej që e kaluam e super prit pririt e bëjmë se s'kemi nga këto gjëra që fusin njerëzit me efekte, po e bëjmë vetë. Standing ovation për Violën, mos din nga pjanja e të këte. Bra, tani dëshmove të gjithve që ke super inteligencë, gjete 3 humbe 2, kështu që me sukses prova e parë. Me shë e stërvitëm mirë mëndjen edhe rrudhëm trurin, tani do të shkojmë të stërvisim muskujt, sepse më fej që bëm palestër. Mundohem, bëj shpesh, në fakt jam shumë e fiksuar, ose në qëfë se zbëj palestrën, më vrenë ndërgjegja pëse zbëj palestrën, kështu që jam shumë e lidhur me palestrën. Kështu që ty mos të të vrasin ndërgjegja që zbëm palestrën, ne do të ndjekim në një stërvitje tipike të ndë në palestrë. Qëndroni aty, sepse do të kthemi me 5 pyetje të gjyshes. What you gonna do with all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass inside of jeans? I'ma make you scream, make you scream. Cause of my hump, my hump, my hump, my hump. What? My hump, my hump, my hump. My lovely lady lumps, check it out. Me që kaluam me sukses të gjitha provën e inteligjencës, me që stërvitëm pak edhe muskuj, tani do të shkojmë tek një tjetër pyetësor, Viola. Je gati për pyetjet e gjyshes sime? Zot, që po më bën ti mua sot. Gjysha ime ka për ca pyetje, do më të një janë ca pyetje që për të qënë komplete sinqert, ja bën gjdo vajzë të mundshme, do më të gjdo vajzë që është tek të një zetat, pa kapur të tri vjetat. Mese komplimente për gjyshe, mese vërdes për gjyshe në të ndë. Kështu që të i përgjyshesh me sinqeritet gjdo pyetje të gjyshe sime. Unë them të fillojmë me të parën. Tani më duhe një parukë e këshu e bardë, po hajtë më, nuk e kemi. Fillojmë me pyetje në parë. Viola, hëmë e qupë, nga je ti, nga je? Aman, më mi mos të ta themë, sepse nuk do të duke të shumë interesante, jam gjithë kohë në shtëpi dhe në punë. Punë edhe shtëpi. Po kështu me origjin me qupë, nga je ti? Unë me origjin jam nga një fshat i Gjirokastrës dhe jam Ljabe me origjin. Oke, mje. Sa vjeç je me? 26. A ke bërë shkollë ti, ke bërë? Po kam bërë. Po shkollë ke bërë ti? Unë kam baruar për financë kontabilitet. A, nuk quen këto, po si shë mjeke, s'janë shkolla këto të tjerat. Mirë, o Viola, po ke gjetur dhe një djalë të mirë me? Po mirë, me gjithë se mirë. Po është i mirë, është djalë i vetëm? I vetëm. A, mirë fare, po kështu që profesion bënë këj ka profesion të mirë këj? Po që do profesionin me nëna? Si që do me do të sjeli lego të fund të muajt, me pudala që profesion ka kë? Lërë. S'pas ka përshko fare, do me thënë. Ua, po gjutë huë, di kë? Di. E, mirë, mirë, kjo është e rëndësishme. Ke heshur ndë një lekë më njanë nga roga? Zero, nëna, zero. Me përte, si e me kursimi, Viola? Zero, pra. Fare? Zero. Po që ka gjumë nuk arritë e ka i stadi që të marë borgë. Oke. Por, nuk kam kursirë asë një lekë, që që jam këshu, në kufi. Për qëfar shpenzon më shumë?
Atëherë, unë punoj te Viana Belli, së pari. Po, e tha pra te Gjanina je. Vjen ndonjë gjë aty, e ke parasysh? Në një çantë. Në një çantë, në një këpuz. Oke, nuk është e blej shumë, sepse normalisht që nuk e ka mundësin të blej ai shumë, por që shpenzoj për këto gjërat e lëkurës, thua ti se po e nderit. Jo, po prap, unë vazhdoj, investoj. Për budalliqe përgjithsisht. Ose jam kështu sa ma rrogën dhe më dana një gjëtë mirë. Dhe i grifen sot. Dhe i zaharëgjoj lekët, më hana një gjëtë mirë. Pase nga fundi muajt. Me që jemi tek gjëja e mirë për të ngrënë, gjyshja ime do thotë, sa herë në javë i bën punët e shtëpisë dhe a ditë ti të hollësh topetët e byrekut me? Shiko, unë jam shumë e fiksuar me punët e shtëpisë, realisht në shtëpinë mbaj gjithmonë xham. Pavarësisht se jetoj vetëm, jam e kam si farmaci shpinë. Do të thënë, ti je ëndra e çdo vjerre. Jo, jam të vërtetë shumë e fiksuar pas shtëpisë. Pastaj për të tollur pet, kështu nuk di të zgjoj një vezë. A ti nuk di të gatuar, pse ja bën me gatimin? Nuk është se di të gatuaj shumë mirë, po nëse gatuaj më dalin shumë të mira, po un kam një kompleks me aromat. Nëse gatuaj në shtëpi për shembull më vijnë era flokët e lë fare, më mirë ripa ngjën se sa më vijnë era flokët. Nuk është se jam ndonjë anvise mirë mbi punën e shtëpisë, nuk të mjafton më. Jo, nuk më mjafton më çupa. Duhet i gatuash atë djalit që ta mbash. Ose gjen kuzhinier, është zgjidhje. Yeah. Po pse? Po mirë, ke ndonjë profesion që ke shumë preferencë për të dashurin tënd, ndonjë gjë që do të pëlqente. Për shembull, do të pëlqente ti ishte avokat. Me thënë të drejtën, nuk është se kam ndonjë gjë që të jem super selektive, dua kështu apo ashtu, nuk e kam problem. Po çfarë duhet ketë ai djalë që se ti e bëre kështu e hapë fare, çish ky muhabet? S'të kam problem. Këto po duhet. Ketë ndonjë gjë që është specifike që për atë nuk lëshon pe. Të jetë burrë, tam. Shpak e vështirë. Shqik e vështirë, së të djërë. Në kam shumë të rëndësishëm autoritetin të një mashko. Ok, autoritetin është sens, dhe më thënë ke qefë që her pasër të vendosë edhe për ty? Unë jam shumë tradicional si njëri, nuk jam nga këto vajzat moderne, super open minded, jam përgjithsisht gocë tradicionale, kështu që pavarësisht se nuk e di sa mund të quen tradicionale të gjërat që edhe bëjmë të hostel, se unë ato i quen shumë normale, kupton, pavarësisht se njerëzit thonë, u thyen tabu, e kupton, por që nuk e di, unë kështu jam... Me që jemi të kosteli, kur do të njësë prapë, kur do të njësë Love Lies Tirana, seriali? Seriali mund të njësi në djetor, në nëtor djetor, do me thunë dhe tani me zi po e presë. Po të më pyesje sa po mbaroj kështë që kur do njësi, nga që ishim shumë të lodhur, pavarësi se bërë me shumë qefa të gjënë, atë gjënë unë, pavarësi se ishim shumë të lodhur, prapë nuk... Për njësë të thënë nga trova. Po të më pjesë që kërë sa po mbarën seriali, që kur do filloj, do thosha që o zotë të zgjaste dhe pak koha e pushimit, kurse ta njënga që ka kaluar disa ko, nga ka marrë shumë mali edhe ne për njëra tjetërën, se nuk nga qëllon të takojemi për ditë, edhe ta një me zi po pres të filloj. Dojt me zgjeruar o ljutë këtë sezon? Do marrësh më shumë vëmëndja? Po, vëmëndjen e kisha që te i pari, oma. Po, pra, po, të marrë shumë. Ledja është ledja. Aty ku është, me batutat e veta, ledja nuk ndryshon. Por që dhejtë një gjithë shumë e bukur, kjo është e sigurt. Jo njëfë një dalinën, edhe mëndjen e dalinës, kështu që këte ju asiguroj që dhejtë një gjithë shumë e madhe, shumë e bukur, me shumë të reja, të papritura. E gjitha këtë gjërat e mira që thuan edhe lartë të poshtë për një super serial që ka qenë shumë argëtues dhe i kam bëjt njerëzit e lidhur pas webit. Vjolla, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Dhe më thënë ishte kështu, një moment në studio që i dhe shumë ajer në zetë ashtu si çdo gjë që ti bën. Faleminderit. Edhe vazhdoj që ndro kështu, mos të ndrysho për asin gjë në botë. Ja. Ja.